Presidenti nuk mund dhe nuk duhet të jetë monopoli partive politike parlamentare. Në kulmin e debatit për zidhin e presidenti të ri, dhjetë qoqata dhe organizatat të ndryshme në vënd, kanë apeluar për zidhin e një kryetari shteti konsensual. Me atë një deklarate për shtyp Komiteti Shqiptari Helsingit, qoqata pronsi me dreci, qendra për nisma ligjore si dhe njësër qoqata shtetjera, zyrtarizuan qëndrimin e tyre lidur me këtë qështje të cilën e konsiderojnë të ndjeshme për opinionin e gjërë publik. Duke cituar kushtetutën e vëndit, shoqatat theksojnë se presidenti përfajtson unitetin e popullit dhe në këtë proces duhet të egzistoj dialog konstruktiv. Klasa politike pa dyshim ka një rol të rëndësishëm në këtë proces, por e shikojmë të nevojshme të theksojmë se zjedhe e kretarit të shtetit nuk mundet dhe asë nuk duhet të jetë monopoli partive politike parlamentare. Konsensus i gjërë për zgjeden e presidentit të vendit, si dhe diskutimi dhe konsultimi me grupe të ndryshme shëgjërore, si ato të sektorit akademik të shëgjëris civile, specialistës shuar të medjave, organizatat e profesionistëve e të tjerë, do të abonin më gjithë përfshirës dhe më transparent këtë proces. Shëqetat kërkojnë gjithë përfshirët e aktorve politik dhe qytetarve që të kontribuojnë për zjedhjën e një presidentit të panshëm, që që ndronë bipallet dhe mitë gjitha që është bashkëpunues. Ato nëmvizojnë sfidat e rëndësishme të sardhmes, ku më kryesoria është integrimi vëndit në bashkimin e Europian. Për këto arsy e shprejnë shëqatat, linë nevoja për një kryetar shteti i cili të bëjbal me sukses këtyre sfidave.